I bërë këtyrë në pjesën e dytë dhe unë një uroj mirësardhën në studio, Ervin Bagu. Mirëmbrëma Bagu dhe mirëserdhën. Mirë se gjeta dhe do në kishte munguar nga e djela kaluar dhe pa. Sëri shumë i kënaqur që jam përsëri këtu. Është kënaqësi për bashkët, ndërkohë Bagu po fillon të normalizohet situata. Skuadrat e futbollit po stërviten në grupe, natyrisht që gjithmonë më tepër po vemi drejt fushës së gjelbër, që do të thotë nisjes së kampionatit. Unë kam përshtypjen që po shkojmë drejt hapjes totale. Ndërrat parë më lejo që t'i uroj dhe unë vlezrit tanë musliman për Bajramin e Madh. Pa? Zoti i bekoft ata dhe familjet e tyre, gëzuar pra Bajramin e Madh. Dhe nga ana tjetër, përderisa deri në fund muajit do hapet, studiohet hapja e transportit publik, unë mendoj që edhe sporte me, do në, sepse ne nuk kemi një tifozeri shumë të madhe në pallatet e sportit, unë uroj dhe besoj që edhe sportet e voleybolit që ishte presidenti këtu dhe Erbli Rabici, një voleybolist e shkëlqyer që na përfaqëson densisht në Europë, domethënë, dhe basketbollit hapen për ta zgjidhur atë, si thua, titullin në parket. Kjo është e drejtë. Ndërkohë i urojmë se ardhjën një zëri të rëndësishëm, do thoshë, atë gazetari sportive shkodrane, Gjergj Kola. Përshëndetje Gjergj dhe mirë se erdhe në dribling. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Ndërkohë që Gjergj, do doja batutën tënde të parë përpara se të ndjekim një kronikë të përgatitur pikërisht për Vllaznin dhe natyrisht gjithë skuadrat e tjera që kanë nisur stërvitjen në grup. Pse Vllaznia në këtë situatë kaotike, në këtë rikthim? Në fakt kishte kohë që kishte munguar Vllaznia mediave, natyrisht me lajme të këqija dhe duket që kjo vonesë u përsërit sërish dhe jemi sërish qendër të mendjes, por për fatmirë çdo gjë besoj që do të normalizohet shumë shpejt. Dhe Vllaznia do të jetë sërish me objektivat e saj për të arritur aty atë çfarë dëshiron në këtë fund sezonit. Atëherë kjo është një shkëndij pozitive që na jep Gjergj Kola në këtë batutë ose në këtë fjali të parë. Atëherë ndjekim kronikën e Klevis Alinan dhe rikthehemi të diskutojmë pra për skuadrat superiore dhe gjithçka tjetër. Skuadrat kanë nisur që prej datës 18 maj stërvitjet intensive në grup me qëllimin për të përgatitur e për të rifilluar kampionatin më datë 3 qershor. Edhe pse ende nuk kanë marrë një përgjigje përfundimtare nga qeveria, me maska dhe me të gjitha masat e duhura të vendosura në protokoll, fillimisht janë përqendruar te aspekti atletik i gjendjes së futbollistëve. Tirana ka bërë të qartë se ky ishte kthimi në fush për të përgatitur 10 finalet që e ndajnë nga titulli i shumë pritur kampion. Te Partizani, trajneri Sormani ka treguar se do të ketë mjaft dëmtime, pasi koha për stërvitje nuk është e mjaftueshme dhe sfida do të luhen edhe në temperatura të larta. Në urdhrat e Ilirdajes, Skënderbeu ka zgjedhur që stërvitjet i zhvillohen në Durrës, ndërsa Kuksi në qytetin e Elbasanit. Trajnerët janë gëzuar faktit që do të rikthehet futbolli, ndërkohë pavarësisht se situata në Gjirokastër është e qetë sa i përket pandemisë COVID-19, skuadra e luftëtarit bëri tamponët ku rezultuan negativ. Por ndërkohë që të gjithë merrnin udhëzimet nga trajnerët e tyre te Vllaznia vendosën të bojkotonin. Sipas kapitenit Gilman Elika, lojtarët nuk do të zbrisnin në fushën e blerët derisa të zgjidhet gjithçka në lidhje me pagat e padhëna, qirat dhe ushqimin, por me sa duket premtimet e Voltan Ademit bën që futbollistët të ndryshojnë mendje. Vllaznia do të nisë nesër në orën 9 përgatitjet për vazhdimin e kampionatit pas 3 ditësh bojkot. Ademi u takua me disa prej lojtarëve të Vllaznisë, ku kërkoi të nisnin stërvitjet pasi po dëmtoi imazhi klubit. Ai u premtoi se kërkesat e lojtarëve do të zgjidheshin brenda një kohe të shkurtër, prandaj nesër i rikthehet gjithçka normalitetit. Ndërkohë, pavarësisht se konfirmimi nga qeveria nuk ka ardhur, FSF ka publikuar agjendën e javës së 27 të kategorisë superiore, teksa është planifikuar që 4 përballje të fillojnë në orën 17:30. Përkatësisht, Kuksi, Luftëtari, Flamurtari, Vllaznia, Bylisi, Tirana dhe Laçi Teuta, ndërkohë që kryendeshja Partizani Skënderbeu pritet të mbyllë si parin e kësaj jave në orën 20. Jemi rikthyer pra mbas kronikës, ndërkohë që mbërri përshtypje një fakt që nesër në orën 9 mendohet që Vllaznia pra do të rikthehet stërvitjes. Është gjetur akordi dhe këtu do doja në monitor dhe Gjergj Kolën për të bashkëbiseduar së bashku. Kjo është diçka pozitive, po unë nuk e di, Gjergj ndoshta do të na thotë më mirë pse erdhën deri këtu, se unë e kuptoj për shkakun që mund të ketë probleme me pagat. Po si mund të ketë probleme me ushqimin për shkakun? Si mund t'ia presësh ushqimin një apo me qiratë banesave? Apo me qiratë banesave, domethënë ndoshta kanë humbur durimin njerëzit. Megjithatë, Gjergj, si është e vërteta, Gjergj,
për situatën tek vllaznia. Çfarë keni kuptuar ju për shkak të këto 5 muaj? Natyrisht që ka shumë zhurmë tek vllaznia, realisht ka edhe probleme, sepse jam kot gjërat kanë shkuar deri këtu ku kanë shkuar, por si gjithmonë vllaznia duke qenë një klub që financohet me paratë bashkisë Shkodër, natyrisht që procedurat e lëvrimit të fondeve gjithmonë kanë sjellë dhe probleme nga më të ndryshmet. Siç rezultoi edhe së fundit, problemi i krijuar nga mos miratimi i buxhetit nga ana e Këshillit Bashkiar Shkodër. Fondi është miratuar nga ana e bashkisë, por meqenëse se klubi futbolli Vllaznia funksionon si shoqëri aksionere, duhet që për të miratuar buxhetin e saj duhet një mbledhje e Këshillit Bashkiak në rolin e asamblesë së klubit për të miratuar pasqyrat financiare, sepse pa u miratuar pasqyrat financiare nga ana e Këshillit Bashkiak, pra e asamblesë së klubit, nuk mund bëhet asnjë lëvrim nga ana e bashkisë Shkodër. Po pse u bllokua? Pse nuk u pasqyrua? Pse s'u realizua kjo gjë gjëri? Mendoj që të realizohet në periudhën do të thëshim janar apo jo, janar shkurt. Ka pas një mbledhje në fillimin e muajit mars për të bërë miratimin e këtyre pasqyrave financiare, por në atë mbledhje nuk u arrit kurorumi duhur i pra i numrit të votave të duhura për të zhvilluar mbledhjen dhe u shty për disa ditë më vonë, por pikërisht në ato momente ndodhi situata e pandemisë dhe për rregulloi kjo gjë u shty deri në këto momente. Çka tregon që është një situatë e cila pret natyrisht zgjidhje sepse janë pa u paguar rrogat e futbollistëve dhe stafi teknik, por janë pa u paguar të gjithë pjesëtarët e klubit futbolli Vllaznia, trajnerët e akademisë, punonjësit e trajnerëve sportive, administrata e klubit, të gjithë pra punonjësit e klubit futbolli Vllaznia janë pa u paguar gjatë kësaj periudhe. Ndërkohë nuk përfituan Gjergji nga paga e luftës që akordoi Federata Shqiptare e Futbollit? Jo, përfituan. Skuadra sepse kemi parasysh që punëtor dhe shumë të tjerë. A pra, jo, përfituan, e deklaroi presidenti. Vllaznia ka përfituar pagën e luftës muajin e parë nga ana Federatës Shqiptare të Futbollit, por natyrisht futbollistët duke qenë se mendojnë që gjithçka varet tek kontrata dhe jo tek paga e luftës, mendojnë marrin e rrogave të tyre dhe në fakt ka pasur një problem që ndoshta u bë diçka e madhe puna e ushqimit të futbollistëve të huaj të cilët ndodhen në Shkodër. Duke qenë se klubi i futbollit Vllaznia, siç e thash, është një klub me financa shtetërore, Vllaznia çdo gjë e bën përmes tenderimit publik për të zgjedhur dhe restorantin, për zgjedhur dhe hotelet e grumbullimit, për zgjedhur dhe mjetet e transportit. Po. Dhe periudha e ndërprerjes së kampionatit, pra periudha e pandemisë, u shoqëruar me një ndërprerje të ligjshme të kontratës me firmën fituese, e cila kishte fituar pra ushqimin e restorantin e për ushqimin e futbollistëve të Vllaznisë. Por natyrisht, meqë këtë javë rifilloi stërvitja, tenderi i ri natyrisht do disa kohë. Administratori Lici u a bërë të qartë edhe futbollistëve se gjërat do të zgjidhen brenda 2-3 ditësh, sepse sapo të shpallet fituesi i ri, pra nuk është ndonjë problem i madh ushqimi i futbollistëve. Ashtu si që nuk është problem as edhe qirat e banesëve ku jetojnë këto. Vetë Gjergji, më bën përshtypje një fakt, ku shkoi mikpritja shkodrane? Për shembull, lojtarët e huaj thonë na kanë dhënë ultimatum, nëse nuk paguani do dilin nga shtëpia, nuk do të ushqeni më etj etj. Kam parasysh që këto janë, themi, lek ose kosto që në një farë mënyrë, në një mënyrë ose në një tjetër bashkia do t'i paguajë, apo jo? Siç jemi ato pak durim. Natyrisht, por siç e thash, Vllaznia funksionon si një klub pothuajse shtetëror. Funksionon përmes rregulla, përmes tenderimeve, çdo gjë bëhet me tender, natyrisht dhe kjo do kohën e vet. Përpos kësaj, edhe mos miratimi i pasqyrave financiare ka bërë që fondi i vitit 2020 ende të mos lëvrohet, si thash, pra ka disa muaj të gjithë punojnë se klubi futbolli Vllaznia janë pa marrë pagesat e tyre. Shpresojmë që do të zgjidhet brenda ditëve të ardhme, sepse duket që ka një reagim edhe nga ana e Këshillit Bashkiak Shkodër. Ne shpresojmë që ashtu siç u zgjedh sot akordi mes kryetarit të bashkisë dhe futbollistëve për rikthimin në stërvitje, besoj që do të ketë edhe një akord mes Bashkisë Shkodër dhe Këshillit Bashkiak për të miratuar ato çfarë duhet miratuar dhe çdo gjë të kthehet normalitetit. Ka nga ata gjë që thonë që zgjidhja definitive, përfundimtare, pra do të jetë ajo e kalimit të një pronar privat. Ka dhe këtu kam parasysh Alban Xhaferin, i cili pra është një nga sponsorët e basketbollit, pra të meshkujve të Vllaznisë, dhe që është shprehur me shumë dashamirësi për të mbështetur edhe futbollin. Ka baza të vërteta kjo gjë apo thjesht janë informacione që cirkulojnë? Maxi, Zoti Xhaferi ka shprehur edhe publikisht dëshirin e tij për të ofruar tek Vllaznia. Thjesht është akoma dëshirë deri në këtë momente. Por ndoshta nuk është në idenë e blerjes së aksioneve, sepse aksionet e Vllaznisë akoma nuk kanë dalë shitje.
Zoti Xhaferi ka ofruar ndihmën e tij ose bashkëpunimin e tij edhe në një formë tjetër. Ndoshta mund të ketë një formë bashkëpunimi në mes bashkisë Shkodër dhe një biznesmen si Zoti Xhaferi për të ndarë përsëritje shpenzimeve dhe të gjërave të tjera të funksionimit të klubit. Pra ka një ide që ndoshta përveç përgjegjësimit sepse do kohën e vet dhe besoj që mund të gjetë edhe një zgjidhje tjetër nga ana e bashkisë Shkodër me Zotin Xhaferi. Sepse për të bërë fjalë për privatizim ende nuk ka një listë të mirëfillt për të bërë këtë gjë. Jo, më shumë ka pengesë ligji sponsorizime sepse ligji privatizimeve ekziston, por sponsorizimi duhet njihen, ky është problemi. Maxi, besoj që shpeshherë keni dëgjuar deklaratat e presidentit të flamurtarit Zoti Idrizi, i cili thotë që pse nuk privatizohet flamurtari. Janë disa procedura që nuk e di ministria kush mund të ketë, janë procedura tepër të ngatruara të cilët aktualisht me ligjin aktual nuk e favorizojnë biznesmenët për të afruar te klubet e futbollit. Jo, Gjergji, mi mbroma. Mi mbroma, Baku. Dgjoj, ti e di që unë sa herë vinë Shkodër këtë temë kam rrahur shpesh. Pse nuk dalin aksionet e... Se s'ka si të afrohet një biznesmen kur nuk dalin aksionet në shqitje. Dhe nuk vaznia, ti thej që vaznia kishte rënë qetësi, po këto probleme do t'i keni çdo vit. Mos çdo vit, çdo një vit e gjysë, çdo dy vjet. Dhe unë e kam thënë, asnjë qytet në Shqipëri nuk e ka luksin të mbajë dhe futbollin, sepse çdo qytet ka një mivrima dhe ti thuj vllaznia kushton kaq edhe të afrohen biznesmen të fuqishëm dhe ju zgjidhni më të mirë, më seriozin. Do të thonë, habitem pse e mbani klubin. Baku, deri tani është thënë që mban për arsye politike klubi futbolli vllaznia. Duhet të dim që jo, atë nuk e them unë. Atë një viti. Atë po e thua ti, po unë po them pse s'dalin? Pse s'dalin shitje? Do shpëtoj futbolli Shkodran. Shkodër nuk zotrohet nga Partia Demokratike, por nga Partia Socialiste dhe aleatët e saj. Edhe këto përmes anëtarëve të këtij komisioni, pra të Komisionit Financave dhe Komisionit Sportit të Këshillit Bashkiak Shkodër, po thonë ditët e fundit që nuk është e lehtë procedura e privatizimit të vllaznisë. Pra mund ta themi, pra gjëgjë mund ta themi fjalë tjera që kryetari i bashkisë është e djathemi e Partisë Demokratike, ndërkohë që gjithë administrata, dhe gjithë themi Këshilli Bashkiak, asambleja janë po vllaznia drejtohen nga socialistët, pra nga të majtë. Po jo, po mos e kthenin politik. Pikërisht, pra po ndoshta politik ka vite. Përderisa nuk votohet. Po jo, më ka vite. Pse nuk e privatizojnë klubin? Pse nuk marrin një bilanc që klubi kushton kaq lekë? Asede kushtojnë kaq lekë dhe pastaj shikojmë kush do afrohet. Vitin që kaloi Baku ne diskutuan për ligjin e sportave, i cili kaloi me vështirësi, por ndërkohë që ka akoma ngarshe që duhet diskutuar. Do të prisin të gjithë në Shkodër. Dgjoj ligjin, po s'ka lidhje kjo me këtë. Nuk ka lidhje privatizimi me këto, jo. S'ka lidhje. Jo, sepse duhet dalin aksionet e shitit, duhet të kenë një kosto, duhet të kenë edhe një ligj që ti miratoj. Po mirë, pra atë koston ngrihet një grup pune dhe e miraton vllaznia vlen kaq. Me praktikën tonë, me praktikën ndërkombëtare etj. Të paktën mos privatizohen asetet, se ti po natyrisht. Po privatizohet aktiviteti, si aktivitet sportiv, ndoshta edhe tema. Po Gjergji. Nuk ka Baku asnjë klub të privatizuar në Shqipëri në mënyrë të rregullt. Ka Partizani. Nuk e di çfarë procedurë është ndjekur nga Partizani në vitin 1992. Po mirë, pra merrni pyetjeni. Partizani është 100% privat, për shembull. Ja ta dhashu një klub. Merri eksperiencën, si keni vepruar, sa kushton? Nga përshndrimi nga klubi i Ministrisë së Mbrojtjes në një klub privat, sepse ka shumë dilema dhe shumë hije në ndryshimin. Jo, ka ko Partizani që është shtopur nga e kishte Belxhani, pastaj e kishte Parolaci. Vllaznia dhe Flamurtari. Vllaznia Flamurtari janë dy shoqëri aksionere të krijuar me kapital 100% shtetëror. Dhe as vllaznia dhe as flamurtari për momentin nuk mund të dalin në shitje. Po atë pastaj Gjergj, kur ti thua nuk mund të dalin në shitje, pse para 2 vjetësh një viti u thoshit nuk është afruar asnjë biznesmen serioz deri tani? Tani na doli që shitet dot. Baku, procedurat me sa informacion që kam, procedurat aktualisht nuk favorizojnë as bashkit për të shitur klubet, por edhe as biznesmenet për të afruar të klubet e futbolit. Dhe pikërisht duke qenë se procedurat e privatizimit nuk e favorizojnë, është bërë kjo shtyrë duke pritur ndoshta një ndryshim të ligjit sponsorizimit, ligjit privatizimit, diçka tjetër. Ose mund të merret edhe... ose Gjergj, mund të merret dhe modeli i Tiranës, mund të merret modeli i Skënderbeut që kanë
ka një president me shumicë, por ka dhe bashkia pjesën e vet. Pra nuk e ka dhënë totalisht. Zoti Halili, me gjithë respektin për të, nuk ka bler aksione të. Është një donator i thjesht, kjo është. Jo, aksionet i ka. Gjë, kjo është e vërtetë. Nuk i ka bler aksionet, nuk ka paguar para në bashkinë. Ndoshta po nuk e, po këtë se di më gjithë. Ky është debat tjetër. Aty është bërë një ndarje e përqindjeve të financimit të klubit. Nuk e dim këto gjëj. Refika Lili disponon aksione kryesore të klubit Tiranës. Ndoshta i ka fituar me sponsorizim në vite edhe 66% gradualisht 66% i ka Halili. Po. Pikërisht pra. Po pra. Është një gjë në një mënyrë, por nuk ka të përbashkët me statusin që ka sot shoqëria e aksionerëve Vllaznia. Po gjeni dhe ju një status pra që ta keni një njerëz. Po. Se kështu kur s'ka bashkia shumë e madhe, e kupton? Prandaj ndodhin këto gjëra, ndërsa kur ka një president nuk kur ke një president ke një njerëz që do. Kurse ato do shteti. Shteti është shumë i madh. Shteti është i gjithëve dhe është i askujt, e kupton? Jo, ideja është që kemi një administrator, jo. Normal. Ideja është që kemi Gjergji, një administrator si Suat Lici, që ka dëshirën e mirë për ta drejtuar, themi skuadrën në kushte optimale etj., por nga ana tjetër i ka duart e lidhura sepse nuk ka në dorë financa për të menaxhuar, themi, në mënyrë korrekte skuadrën. Kështu që duhet kaloj pastaj nëpërmjet, themi, Voltan Ademi, kryetares bashkisë, që ka 1000 halle, themi, për një qytet siç është Shkodra apo gjithë qytetet e Shqipërisë. Kështu që në një farë mënyrë, themi, ka shumë duar që mundohen ta drejtojnë Vllazninë dhe në fund fare pastaj ngelet në këtë situatë, apo jo? Problemet besoj që nuk janë vetëm tek Vllaznia në futbollin shqiptar. Besoj që probleme nga më ndryshmet po shohim edhe në klubet me president. Duke filluar nga skuadrat model në Shqipëri vitet e fundit në Skënderbeu, për të vazhduar me Flamurtarin apo me skuadrën luftëtare apo të tjera, të cilët besoj që kanë shfaqur ato probleme gjatë vitit të fundit dhe kanë edhe sot aktualisht probleme të një lloje me Vllaznin, pse jo edhe më tranë se çfarë Vllaznia. Kjo tregon që në futbollin shqiptar nuk është gjithçka kush e drejton. Problemi është që po kalon një krizë e madhe dhe besoj se kjo krizë edhe pas pandemisë besoj që ka përfshirë edhe më e madhe për futbollin shqiptar. Nëse ajo mund të vlejthim për kontratat e reja që mund të shkruajnë futbollistët dhe për mënyrën e re të menaxhimit të futbollit, por ne po flasim për situatën konkrete dhe për kontratat aktuale. Ndërkohë, ju jeni optimist që Vllaznia do ta kalojë këtë ngjarje, Gjergji, dhe do të rikthehet, themi, duke qenë se është në luftë për mbijetesë sepse është në vend 8, themi, dhe lufton për play-out-in, dhe nga ana tjetër, me investimet e bëra këtë sezon dhe me një trajner si Jonus kam përshtypjen që objektivat ishin për më lart, apo jo? Maksi, të gjitha problemet e Vllaznis lindin pikërisht prej këtyre problemeve. Po. Pikërisht prej këtyre vonesa, pikërisht ndoshta nga mungesa e llogërisë siç thuhet. Ndryshe kërkon llogëri një president privat, ndryshe kërkon llogëri një drejtues siç është administratori i Lici, i cili po bën maksimumin, por është i kurzuar nga shumë faktorë të tjerë. Vllaznia gjithmonë është munduar të bëjë më të mirën dhe besoj që edhe si vjet, ndoshta i kaloi edhe parashikimet në dy fazat e para të kampionatit, duke bërë një ecuri mjaft mirë, por pastaj ndodhi një rrëshitje në rezultatet e kësaj skuadre. Ndoshta askush nuk di të thotë se çfarë ndodhi realisht, sepse edhe vetë trajneri Nëse jam pjesa e një sezoni, le mund të quajmë, për shembull, ka ulë ngritjet e veta një sezon, kështu që ende s'ka përfunduar, po? Nuk ka përfunduar, por ka një besim që do të kalohet. Besojmë edhe Teuta në çerkfinalen e Kupës së Shqipërisë dhe pastaj duke bërë, por natyrisht vëmendja kryesore është për të larguar vendin e 8 që çon në play-out. Kjo është pa diskutim gjëja kryesore sepse thash për një klub si Vllaznia me investime, me traditë, me tifozëri e tjerë, atë luftoj përsëri për mbijetesë, themi që është pak e tepërt në këtë moment. Megjithatë, Baku jemi në 2 minutat e fundit për sa i përket kësaj pjese dhe me Gjergjin. Jo optimist për superiore natyrisht edhe për Vllaznin, për të gjetur një ekuilibër. Jo, është lajm shumë i mirë që kanë gjetur akordin me kryetarin e bashkisë që të fillojnë stërvitjen. Po? Dhe patjetër që se mos ju dura pak jashtë për Gjergjit, po. do thotë Gjergjit që unë gjithmonë, dëgjoj, unë shkoj rregullisht. Do të njeh karakterin tënd, kështu që në një farë mënyre e mirë pret, ha? Që prej 8 vitesh unë shkoj rregullisht në Shkodër, po? Dhe më zuri gruaja lesh që Vllaznia do shpëtoj, jo vetëm Vllaznia, po çdo, dëgjoj, e di pse. Ne i shohim, Shqipëria është një vend i varfër. Çdo qytet tu ka mira probleme. Ato po gjetën një myftar çel tjetër, ti do ta shikosh që do jenë gjithmonë çel. Do të Alban Xhaferi mund të jetë, themi, zgjidhja. Po nuk e di më jo, po do të them zgjidhja e së nesërmes. Sa më shpejt të shkëputen nga bashkia, aq më mirë do jetë për Vllaznin. Por
Imediat ngelet pra themi Voltan Ademi, apo jo Gjergji. Ndërkohë kush ishin premtimet që Voltan Ademi i dha stafit teknik dhe lojtarëve për të bindur që të rinisin stërvitjen? Maksi, edhe kjo bojkotimi i stërvitjes erdhi nga mungesa e dialogut. Ndoshta kryetari i bashkisë ka qenë angazhuar me disa probleme të tjera ditët e fundit. Administratori Lici u mundua të seronte lojtarët në lidhje me situatën e krijuar të mungesës së buxhetit aktualisht, por takimi i sotëm ka sheshuar çdo gjë. Kryetari i bashkisë i ka premtuar që do bëjë maksimumin për të sqaruar, për të realizuar pikë për pikë zbatimin e kontratës që ka me futbollistët. Natyrisht është bërë premtimi që shumë shpejt, ndoshta brenda javës që vjen, të kalojë rroga e parë dhe gradualisht pastaj edhe rrogat e tjera, natyrisht duke gjetur edhe mirë kuptimin e Këshillit Bashkiak për të miratuar pasqyrat financiare dhe lëvrimin e fondit që është miratuar për klubin e futbollit Vllaznia. Qartë. Faleminderit Gjergj Kola për gjithçka që na sollët për Vllaznin dhe natyrisht për problemet që ajo kishte pra në këtë periudhë në fundit. Faleminderit. Mirë pra, kjo ishte pjesa e dytë, ishim me Gjergj Kolën për gazetarin sportiv. Dhe natyrisht në pjesën e tretë do të vazhdojmë diskutojmë për superioren dhe për situatën, themi, kampionati gjerman që gjithmonë baku janë të parët, që i nisin në çdo gjë, në çdo gjë. Në rreshtim dhe natyrisht për gjithë ato që vinë pra mbas Gjermanisë, mbas pak.